Ky është viti 4 që ne organizojmë dhe mbështesim punësimin e atyre që janë familjet vulnerabël, të rikthyer në risk për emigracion apo që janë për arsye sociale dhe ekonomike në nevojë. Kemi bërë të mundur që të punojmë këtë vit edhe më ngushtë me agjencinë gjermane për bashkëpunim. Një rast i tillë është projekti DIMAK, por nuk është vetëm ky, është edhe projekti Klima. Sot po vlerësojmë atë çfarë është bërë në kuadër të projektit DIMAK, që është një projekt i cili mbështet këtë kuadër aktivitetesh për punësimin, integrimin, gjithmonë duke pasur në fokus parandalimin e migracionit të parregullt në vendet e Evropës, në këtë rast edhe në Gjermani. Jemi përpjekur, kjo është një benefit dy palësh, pra na jemi gjetur në të njëjtin, po themi, val bashkëpunimi me projektin. Ne bëjmë të mundur që të fusim njerëz në punë, reduktojmë emigracionin dhe riskun për emigracion, rrisim sigurinë publike, shumë e rëndësishme kjo, se për bëhet fjalë që për njerëz që në fund-fundit nuk të punojnë në fushat me drogë, por punojnë në atë që është punë publike në të mirë të gjithëve, përfitojmë ne, të gjithë banorët që shijojmë atë peisazhin, por njëkohësisht edhe pastërtinë kur hapen kanalet, buzrruge, gjithashtu bankinat buzrruge, apo në këtë rast pastrimi i liçenit të Shkodrës, dhe është një benefit i paçmueshëm kur bëhet fjalë, sepse po të kalosh tani, ishte para disa ditësh, ka qenë një situatë jo aq e mirë, sepse dolëm nga vera, tani ka ndryshuar në sajt një pune që njerëzit bëjnë, dhe është punë që në fakt nuk bëhet me makineri, kërkon punë me duar, punë me mjete, krijohet një trajnim profesional, njerëzit mësojnë të punojnë. Dhe nga ana tjetër, pjesa tjetër që lidhet me sigurimin teknik, me angazhimin në punë, me integrimin në shoqëri, është pjesë shumë e rëndësishme aty aspektit social që ka projekti. Dhe shumë e rëndësishme është që të krijojmë një model. Ky është një model që ne po krijojmë. Bashkia nuk e ka në funksionin e vet punësimin, nuk është një detyrë e saj në fakt. Por ne kemi nevojë që njerëzit punojnë. Ne kemi nevojë që njerëzit integrohen, ne kemi nevojë për siguri. Ne kemi nevojë që njerëzit paguajnë detyrimet dhe të kontribuojnë atë që është e mira për bashkët. Dhe kjo është një model. Po përpiqemi që ta incentivojmë sa më shumë, mbase në nivelin ministror mund të ishte një model për ta replikuar në një edhe në bashkëfinancim në këtë rast, unë kam shprehur dëshirën e mirë, jo vetëm me projektin, nuk është e thënë, por edhe me shumë të tjerë. Puna do të bëjë të mundur që të mbështesë zhvillimin ekonomik. Puna do të bëjë të mundur që njerëzit të mos merren me gjëra që në fakt janë në risk të familjeve tyre dhe të sigurisë tonë publike. Puna do të na bëjë të mundur që të reduktojmë ato numra shumë të shëmtuar që kemi të migracionit paligjshëm dhe që na rrezikojnë të gjithëve lirinë e vizave, lirinë e lëvizjes së merrall. Puna do të na bëjë të mundur procesin e integrimit, sepse është një proces i vetë edukimit me një kulturë pune, që në fund-fundit kjo është ajo që do të thotë Europë. Prandaj unë jam shumë e kënaqur që ne e bëjmë të mundur. Po përpiqemi që ta vlerësojmë në mënyrë që pa sa kemi fondet tona, ta mund ta vazhdojmë për aq sa kemi mundësi. Mbase mund të jetë edhe një projekt afatgjatë që do duhet ta diskutojmë edhe në një nivel më të gjerë, edhe me Këshillin e Bashkisë së Shkodrës. Pse jo? Unë po hedh edhe një ide tjetër, duke vlerësuar kostot që na takojnë. Imagjinoni po të kemi një peisazh mjedisor të pastër dhe të mirë mbajtur, ashtu sikurse shkojmë në Itali, shkojmë në Zvicër, shkojmë në Gjermani, edhe atje bëhet me punën e njerëzve. Dhe për këtë ka një tarifë. Në çështë njerëzit do të binin dakord që ne ta kishim kështu gjithmonë, më se do të ishte një angazhim për të mbajtur atë që nuk është rrugë, nuk është kanal, atë ne i paguajmë ato tarifa, por kjo është një shërbim tjetër, është mirëmbajtja e peisazhit ton mjedisor. Ky është një propozim tjetër që po vlerësojmë, kuptohet duke vlerësuar kostot edhe mundësitë. What we could see today leaves us a great place to be satisfied, and we are not only sad. Ajo që shikojmë sot nuk është vetëm një kënaqësi që ne kemi të konstatojmë njerëzit që janë duke punuar, por përveç kënaqësisë që shikojmë në implementimin e suksesshëm të projektit, duhet theksoj edhe bashkëpunimin e shkëlqyer që ne kemi me Bashkinë e Shkodrës, jo vetëm për këtë projekt, por për të një sër projektesh të tjera. Programet që ne implementojmë këtu janë të financuara nga qeveria gjermane dhe të zbatuara nga shoqata gjermane për bashkëpunim ndërkombëtar GIZ, me synimin që ne të përmirësojmë jetën e popullsisë lokale për të mundësuar një reintegrim sa më të mirë ekonomik dhe social të tyre në jetën e përditshme, duke vënë fokusin tek popullsia lokale nga një anë, por edhe të kthyer nga migrimi nga ana tjetër.
Ne jemi duke mbështetur këtu Bashkinë Shkodrës me në bërjen e këtyre punëve publike nga një anë, por nga ana tjetër edhe duke krijuar të paktën mundësi afatshkurtër punësimi për rreth 100 punonjës vetëm në kuadrin e këtij projekti të vogël, duke synuar, siç thashë edhe më parë, integrimin ekonomik dhe psikosocial të popullsisë lokale, por edhe të atyre të kthyer nga migrimi, me qëllimin që reintegrimi i tyre të mund të bëhet sa më shpejt dhe parë kjo jo vetëm në këtë sektor, por në sektor ndryshëm, qoftë ai turizmit, i IT-s apo dhe sektor tjerë. Siç e thash, ne mbështesim në këtë projekt dhe kemi një bashkëpunim me Bashkinë e Shkodrës, ku ne synojmë ta thellojmë këtë bashkëpunim jo vetëm këtu, por natyrisht edhe në bashki të tjera kur ka një nevojë të tillë, dhe natyrisht nëse kemi gatishmërinë e Bashkisë së Shkodrës për të bashkëfinansuar një projekt të tillë, mund ta konsiderojmë në të ardhmen në varësi edhe të mundësisë që mund të na ofrohen edhe neve financiarisht, por edhe mundësisë që mund ketë bashkia për implementimin e projekteve të tilla. Siç thashë më parë, për ne është e rëndësishme reintegrimi i të kthyer nga migracioni dhe i popullsisë lokale në tregun e punës.